Vazhdojmë tani me pregaditjen e kësaj turshie verore, e cila me të vërtet bëhet shumë shpejt, dhe si që thash, vetëm me dy përbërës. Gjithçka që na nevojitet janë 2 kg speca të gjelbër, të cilat do vazhdojmë që t'i pastrojmë. Presim pak më shumë këtu qoshe, dhe kështu lehtë do i largojmë edhe farat nga speci. Kështu pra, do largojmë bishtat, do i pastrojmë brenda mirë specat dhe do i vendojmë në një tenxhere më të thellë. Vazhdojmë një herë kështu, i pastrojmë të gjitha specat. Unë këtu kam 2 kg specat të gjelbërt. Pasi i kam pastruar specat nga brenda, i kam larë dhe i kam thtarë mirë dhe i kam vënduar në një tenxhere pak më të thellë. Tani, mbi specat, do shtoj 2 litra jogurt. Tani në enë do hedh një luk të gjelës të plot me krypë. Pra kjo është gjithë shka që na nevojitet për këtë turshi verore. Tani do i vendojmë mbi zjarr. Në temperaturë mesatare, do e lëmë që kjo turshi të zihet diku paraforsisht 15-20 minuta, derisa specat të marrin një gjyrë të artë. Do ju tregoj hap pas hapi se si duhet që të duken. Kjo turshi mund të hahet më një herë sa të pregaditet, pra nuk ka nevojë që të presim që ta konsumojmë. Shifeni pra tani gjatë zierjes si po formohet mbrenda si kur të kemi gjiz. Pra kjo është një recet me vërtet e lasht e gjysheve tona, të cilat në pamundësi që të gjenë ajk e kam përdorur këtë recet, e cila me vërtet bëhet për mrekulli, shumë e shpejt, shumë e lejt dhe shumë ekonomike. Do presim kështu për disa minuta, duke mos i shtypur shumë specat, pra vetëm kështu pak lehtë, që t'ju hinë mbrenda e tërë gjiza që po formohet. Gjatë zierjes, do mbledhen specat dhe do futen të gjitha vetë mbrenda, por vetëm kështu leht, nga pak do i shtypim me kujdes, mos të nadëmtojnë specat. Dal nga dal, po fillon që të formohet edhe më shumë gjiza. Do vazhdojmë që t'i zjem kështu, në temperaturë mesatare, si që thash, derisa speca të marrë një ngjyrë të artë dhe të zvuten. Në këto momente, turshia është gati, pra specat kanë marrë ngjyrë të verdhë dhe janë zbukur aq sa duhet. Mua fiks më deshën 20 minuta për zierje. Qofse doni që të ruani për më gjatë këtë turshi, mundeni me njëherë kështu valë të nxehta t'i zbrazni në kavanoz dhe t'i mbyllni, por qofse doni, mund t'i konsumoni edhe me njëherë. Specat do i vendoj me anë të një luge, kështu do i kemi më të lehtë për t'i futur në kavanoz. Pastaj përmbi do hedhim nga lëngu. Shifeni pra brenda specave si janë mbushur, si kur t'jenë të mbushura me kajmak. Dhe me të vërtet kanë një aromë fantastike, shumë shije, shumë leht dhe shumë ekonomike. Vale.